8 vite më parë që nga humbja e zgjedhjeve në 2013, u duk sikur u largua paqësisht nga jeta politike, për t'ia lënë vendin më të rinjve. Edhe pse në dukje si violinë e dytë, Sali Berisha mbeti pika referimit për shumë demokrat, ai e mbështeti të përzgjedhurin e tij Lurzim Basha në çdo aksion të opozitës, deri edhe në djegjen e mandateve të deputetëve, një nga veprimet me shumë kosto politike. Mund të ketë vetëm një gjuhë. Djegjen solemne të mandateve. Unë mos pres kushkur që unë të luaj rol të fort në vendime të rëndësishme. Ja, jam, nuk jam, jam i tërhequr. Në kuvendin kombëtar, Sali Berisha e mbështeti sërish Lurzim Bashën duke rikonfirmuar si kryetar të demokratëve. Megjithse shumë nga të vjetrit e konsideruan procesi legjitim me vota të vjedhura. Në çdo dalje publike, Sali Berisha merrte gjithmonë vëmendje mediatike. Sot, në prag të 77 vjetorit të tij, Berisha duket sikur 8 vitet në opozit kanë qenë thjesht një numër. Në daljen e tij të fundit publike, duke i paq luftaraksa në vitet e angazhimit aktiv politik, përjashtimi nga grupi parlamentar pas shpalljes non grata nga departamenti i shtetit, duket se nuk do ta kapërcej lehtë. Dia i nisi betejën historike jo ndaj kundërshtarit politik Edi Rama, por ndaj atij që e bekoi vetë në krye të PD-s, Lulzim Bashës. Tani më Basha dhe Rama në sytë e Berishës janë një. Për Berishën, Basha është një lider i thyer që nuk mund ta mundot Edi Ramën. Edhe ditën e djeshme në Rogner, nga ku nisi aksionin e tij për ingritjen e partisë, të pagëzuar me emrin Foltoria, Berisha arriti të rrëmbejë mirë sy, duke mposhtur edhe mediatikisht Lulzim Bashën, teksa ky i fundit fliste e debatonte nga Foltoria e kuvendit me kryeministrin Rama. Me qindra mbështetësve entuziast, Berisha po tregon se Foltoria e vërtet nuk është ajo në qendër të sallës së kuvendit, por në mes të demokratëve duke e sfiduar hapur leadershipin e Lulzim Bashës. Ky i fundit i rikonfirmuar si kryetari i PD-s, ka me vete strukturat e partisë dhe duke se nuk është aq kockë lehtë për t'u larguar. Brenda Partisë Demokratike tashmë dukshëm po skicohet një ndarje thellë mes mbështetësve të të dy krahëve. Berisha ka vendosur të flasë me letra të hapura duke i numëruar një nga një gabimet e Lulzim Bashës. Si rallë Heru ka kërkuar edhe ndjes publike militantve demokrat për mbështetje në këto 8 vite të Bashës. Me kam dhanë hapur në sy. Doktor, ne atë nuk kemi dashur për këto këto. Por, ne atë kemi mbështetur se mbështet doktorit. Por si do të largoj Berisha Bashën? Do mblidhen firmat e 1500 delegatëve të kuvendit kombëtar. Pas mbledhjes së këtyre firmave, ne do thrasim forumin e partisë, forumin më të madh të partisë, që është kuvendi kombëtar. Të vendos që për vendimin që mori të shprehet çdo antare dhe antari i Partisë Demokratike në referendum në mbarë Shqipërinë. Ndërkohë, fjalimi i Bashës në kuvend ishte me tone të qeta, duke kërkuar zgjidhje politike. Demokracia shqiptare nuk është në krizë. Ajo ka vdekur. Nuk vdiq për shkaqe natyrore, pa shkaqe se sëmundja saj ishte e rëndë dhe e gjatë. Demokracia shqiptare është vrarë. Për të i betejës me Ramën, duke se atë më të vështirën, Basha do e ketë me të vetët, ku referendumi i Berishës do të razoj fort ujrat në Partinë Demokratike. Edhe presidenti Ilir Meta nuk ka mundur të rrijë distancuar. Ai vijon të mbetet kosenguent në vlerësimet e tij për Berishën. Sigurisht që zoti Berisha nuk mund të rri pa e them që është si vera, sa më shumë kohë kalon aq më tërheqës bëhet, po aq edhe më demokrat bëhet. E gjithë vëmendja politike duke se nuk do të jetë në parlament, por tek zhvillimet në kampin demokrat. Kush do të dalë fituar në këtë betejë? Mësuesi apo nxënësi i tij?